Të kemi nesër sfida parë ndaj AL Limassol. Si po përjetohet ky ballafaqim në kampin shkodran? Kemi pas një lutim mirë, ndoshta në orë të vonë natës, pak lodhje, por kanë pushuar djemt edhe sot të shikimi ditën e stërvitjes, mendoj që skuadra është e përgatitur. Grupi është i plot, përveç mungesë da Silës tjerët janë gjithë gatshëm për ta njëjën Bërdaric. Mendoj që do të jetë një ndeshje që nuk duhet nëlbërsu absolutisht, është një kundërshtar i fort, me buxhete më të mëdha se ne, por ne jemi gjithmonë me idenë që të arrijmë një rezultat pozitiv që këto, ose një barazim do të ishte më së miri, në mënyrë që ta lehtësohet puna pastaj në Shkodër. Në që shikohet në bisedat mes skuadrës dhe drejtuesve, ka një optimizëm për të kaluar me sukses të turë? Vazhdimisht jemi optimist, mundohemi me qenë sa më shumë pozitiv, por duhet të theksu se nuk kemi të bëjmë më me një skuadrë në ushtë si e kaluara, përvërsi sa e vishtë e fort, të shikimi të bëjmë një skuadrë që ka po thuj se tre fish budgeti me Gaznic më të madh, dhe sigurisht është një skuadër e cila ka një eksperiencë të madhe në Europa Qualification. Besoj se me qenë se grupi është i mirë dhe me qenë se është bëjë përgatitja duhun, skemat e ta njërit do t'jene në ushta për të përgjith sfidës në mënyrën më të mirë. Për këtë arsye jemi edhe pozitiv, sepse edhe vetë veti lojtarët janë në momente shumë pozitive, edhe tek pjesa e performancës tyre, kështu që shpresojmë që të arrijmë një rezultat mirës nesër dhe të luftojmë. Luftojmë, megjithëse këto temperaturë është pak ngrohtë, ka pak lagështinë, ndoshta nuk jemi me të njëjtat kushte në Shkodër, por besoj se do përshtatemi, me stërvitjen sot ne do kryejmë një përshtatje. U fol shumë për orarin e ndeshjes, por gjithsesi ora 20 me orën lokale dhe 19 me orën e Shqipërisë është okay për vazhdim. Kjo besoj është më mirë, sepse në orarin e parë, me thonë drejtë, ne kishim pak edhe ne ato pengesa tona, sepse këtu bëhet fjalë për një klimë të lartë dhe të nxehtë gjithashtu. Mendoj që është një orar më i përshtatshëm për ne, por tash si për ne, si për ato, njëtat kushtet do jenë, kështu që mendoj që jemi në orarin optimal. Prezenca tifozëve aty më duket është e lartë, ka ndiku 75% të stadiumit që do të mbushet. Edhe kjo do të jenë vetë vedi, nuk po që impresion, po gjithsesi do të jetë motivuese për skuadën këtu, por ne duhet të tregojmë që jemi profesionista dhe nuk duhet ndikohemi nga kjo. Në opinion, AL është favorit për kalimin e turit. A është një avantazh për Vllaznin që në farë mënyrë e ndërsoj? Kjo mund të jetë një pikë, normalisht si gjithë opinioni dhe teknicientët e shpalla një skuadër favorite, por kjo nuk duhet na bëjë që të penguhemi apo që të kalojmë në inferioritet, por të losim si të barabartë në mënyrë që të arrijmë një rezultat aty ku ne dëshirojmë. I kënaqur me barazimin sot në Çipër? Sigurisht, dhe barazimi është, mendoj që është i mirë, sepse në fushën tonë ne kemi treguar që jemi të fortë, kemi treguar që kthejmë edhe rezultate siç ishte në ndeshjen e kaluame. Barazimi do të ishte i mirë, fitoria 1-0 do të ishte mendoj unë optimale, por edhe një rezultat ndryshe ndoshta me një gol diferencë besoj se nuk do të duhet të na demotivojnë, por përkundërsi duhet të motivojnë dhe duhet ta kthejmë Shkodrën gjithsesi në mënyrë që në fund të arrijmë kualifikimin. Me skuadrën ka notuar edhe një grup tifozësh pas penalizës të Vllaznisë. Do t'jetë një plus kjo edhe për skuadrën, do të ndihet edhe atmosfera. Unë duhet t'i falenderoj shumë ata që kanë bërë përpjekjet maksimale për ta mbështetur skuadrën këtu. Nuk ka qenë e lehtë, sepse siç dihet rregullat e UEFA-s nuk lejojnë udhëtimin e tifozëve. Jemi munduar këto dëshamirës që kanë qenë gatshëm të marrë ose më mirë thonë që kanë pasur mundësi për marrë këtu, ti përfshin tek pjesa e komplet e skuadrës në mënyrë që atje të mbështesin shumë dhe të ndihet që jemi gjithë ne pranë skuadrës dhe ata duhet një ngrohtë për këtë gjë. Me që jemi tek tifozët, besimi i tyre është për kualifikim, gjë që në një farë mënyrë me humor dhe flitej duke folur dhe duke projektuar për turin e tretë në Azerbajxhan apo në Izrael, duke llogaritur edhe planet për udhëtimin.
Tashi gjithë jena të emocionuar për këtë gjë dhe entuziazmuar njëkohësisht, sepse do të kishte qenë fantastike sigurt të kapim fazën e tretë, do të kishte qenë për mua një historike, mendoj se është, sepse Bosnia më sa kam informacion nuk ka kaluar fazën e dytë asnjëherë. Dhe njëkohësisht do të kishte qenë shumë motivuese për gjithë aspektet, jo vetëm për aspektin teknik, por gjithashtu edhe për financiar të Bosnisë. Do të ishte interesim parashikje me gola për në Xhaferi. Nuk jam shumë i mirë në këtë pjesë. Unë gjithmonë mundohem me kanë me kam tokë dhe nuk duhet bëj parashikim, por gjithsesi çdo rezultatit nuk duhet i tremëna, sepse unë mendoj se në Shkodër ne jemi të fortë. Kemi mbështetje një tifozëri shumë zjarrt dhe në ishën e kaluar kemi treguar që jemi të gatshëm me përmys rezultate dhe nuk kemi frikë asnjë skuadër të cilat vjen në lund Shkodër. Sukses edhe vetë.